e riaranxhu dhe me interpretu. Është një këngë tepër e bukur. E dëgjojmë pastaj pe komentojmë. E fatëm një problem të shkurt, nuk e di nëse e rregulluam, sepse nuk dua të shkoj dëm muzika cilën po e performoni dhe audienca mos ta dëgjoj. Ka zakonisht mund të ndodhin probleme teknike, vetëm ta marrim konfirmimin nga regjia. Derisa të marrim, pash që hapët telefonin për të qenë në sinkron me tekstin. Si ja bëni, sepse gjithë to tekste, mbanin mend shumicën prej tyre? Po, shumicën i marrin mend kjo. Shumicën i marrin mend. Po, kur është ndonjë emision pak më specifik, kam dëshirë me thon tekstin çysh është, sepse ndonjë ndarës më dhe mundemi me modifiku, po, me modifiku mund zer, se normal të ki kontrolën mbi dasmort, dikush vjen të flet të veshi. Jen, ka, dush me qenë të naon të e angazhu me fokusu me kështu që si vetëm në tekst dhe në orkestër. Pra ndaj thash në fillim që thash mës të komune shumë za, se unë e ndëgjoj afrimin, dhe janë ndëgjoj akordet, edhe shkujmë ba, jo me këndu përmenç. Përmenç. Edhe më ndëj, edhe po duhet më fokusu në orkestër. Po me gjithat, ndarës ma lejohen, disonimet ato, lejohen, detyrimisht se lodhesh, hapsin e madhe. Dhe janë orë të tëra? Po, orë të tëra, po. Anë, programe kështu, kur jemi pak, ma pak kemi pika muzikore, pak me qenë ma normal, pak ma korekt. Dëshironi që gjithë shka të jetë sakt, edhe ju besoj po ashtu i dini përmenë shëcilin prej teksteve, ani pse ju nuk i këndoni shumicën prej tëre. Po, da, buj me thonë drejtë, unë ma shumë fokusura në virë me melodike. Melodike. Po, edhe pse ka këngë që nimi herë kemi interpretu edhe asë një fjallë se di. Se unë i komente muzika e jo të tekstit. Tekstit është normal dhe tyre solistit. E solistit të cilën, po e të regon që i mban men shumicën prej tyre, ku mësë mirë i bëjnë të arsmatë në Kosovë? Ka zona prej atyre që shkoni në vendin tonë, ju pëlqenë në ndonjë zonë, ku më mirë bëhen të arsmatë? O pojë në kema rakëm. Po unë e jem që ashtu e një preardje në kemi prej një katun dhe thirët strush që është regiona që i o pojë. Po, në lidhe me afrimë, poj, tetov, gostivar, kapak strukt. Po, mendoj, kemi gati të njëtë. Me ta tregu të drejten, pa dësht me më bëk shtu servila, që po t'jone. Unë e ku qke kale mirë, sa që më thrasin në darë, se me din që ilmize në kanë thirë dhe kaqë. Ka pas raste kër kanë do darësën, tash në televizion kënojmë kangë, më artistikisht, kangë ma me vlera, normal edhe ndarës ma ka kangë me vlera, po darës ma ma darësëm. Dhe vinë kërkesa, apo jo? Edhe pa tërë dasmori, tha e bril misa. Na të rishim në folk show e pa ta këndo Zylqe Begu në këto kangë, që ishin kangë ma. Pa kemë të utë, thash pëse. Tha, po këmë thonë, ti tash kemi këndu që ato kongë, edhe pse tha, unë i kam qef shumë, bile tha, kam dëshirë diku ka fundi, krejtë që të kongët me Milana, di mi pasu në gjyri. Dhe shaku me ditë që ka bonë me këto, ma di ritmike e kongët ritmike. Thash, po ndarë se më këmë ardhë në televizion, nuk jam. Thash, televizion është një program tjetër, thash, unë e bile nuk e pëlqenë, televizion me e përgjë.